Sa i përket namuzit... Zoti Balliu, mos flisni nga vendi! O namuzqar, ngreje kokën! Sa mos e di, pusho ti, e kam me atë atje. Zoti Balliu, mos pengoni folësin. Ngreje kokën, namuzqar! Ngreje kokën, o Sali, ngreje kokën! Ju tërheq vëmendje, sipas Rregullores, nenit 64, zoti Balliu. Sa i përket përkatësisë së shumëfishtë, gënjeve, se nuk ka të bëjë fare dhe ne e kemi rregulluar bazuar në parimet e ligjit të antidiskriminimit, po ti je një gënjeshtar, sepse ti nuk e di fare dhe nuk ka përkatësi të shumëfishtë gjinore. Por motra dhe vëllezër, motra dhe vëllezër, burra dhe gra të këtij vendi, përkatësia e shumëfishtë është kur unë jam një vajzë e dhunuar, jam një vajzë e abuzuar seksualisht, jam një vajzë rome, jam një vajzë që jetoj në një lagje periferike dhe përkatësia e shumëfishtë imja është që më kanë rënë mbi supet e familjes sime të gjitha këto halle.